Me kop, bensh jam i lindën, o mak. Tani. Po? A dhe një që e kisa të rrë? Po? Shikërë, ima të për përgjëm, atë të të kje. O, za. A i kam një gjë, a kam të të liceni shkuj, na dikun kus në shë kërkosh, për çka i minister të. Hajtë, që. Jam jetë. O, don, jam jetë. Moj kafi. Ha, vamo. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Hello. Maxi vjen prej Francës. Ndërsa Copi është i dostiem Kamoti, vjen nga Zvicra. Mirë se vjen. Cap Max. Kjo është Leila. Leila, kjo është Fylli. Fylli. Kështu, si Fylli është krejt po. Do ta tonë kem. Babushko. Babushi. Babushko. Babushi na shakin nini në përlami në përgazeta për të. Këto në kem. Shka nevoj për prezentim. Ku në prezentim? Qaku. Qaki! Qaki! Kem kathika këtë brend. Nësa ajo është... Fatma. Fatma? Fatma! Se të shpime vesë në gjemë jetë. Asa këtë zama shumë të shuove, është pa vera. Shë, vërdet, Copi koka, djallë që javlem dhe punu me një. Unë jam shumë i gnoqëm, kom qëmë me punu me... Kom qëmë me punu me gjë. Po, shumë punu bashkë. Me dhe gjuhë të qka prej ti që ka punu me... Të pullëm? Me Interpolit. Që këtë? Ta kanë prevojt mollë dhe... Ja me alë kanë njerëzja. Jo, i kanë të kanë të zërë që studëzë. Mi kanë zuhë të ajtë rëmë. No, ko është ta që e në të i punu bashkë. Po, vetë, po, ama i kanë do pare etikës, etikë, diçka që kontivenciale, që shqipë. Ka etikë kur nuk po e grësë për etikë, po e grësë për qashtin teknike. E, oke, shqipë një vetëm parë. Varët për shfarë dhe tyre jam i cërtu. Gjithë më. Për shumë dhe tyre modhe, e njëmi ashtë për Dick Martin. Dick Martin ka disa zonë që mëjnë me zburua dhe i dimë fort mirë në aspektin e Europian. E tash, gjonat imësirat e mlaja nuk mujmë me izbulu me njëherë, po gjatë kohës të punu, të punu, të punu. A është që në dikë martë në Zvicra? Që në dikë martë në Zvicra? A, këtë që... A, po... Që mërë me fotografu, me në gjizu, pili me në gjizu, është edhe ma mirë, që me pasë argumente. Shaf, mu veç nume në telefonit me epni lokacionin në gjëmë minëra. A, dhe, asë një osë më duhe, më së pakti 40 minutët. Ju vinë për emergjensë. Shpecine po se vjen me matrasë 5 minutë dhe atë e keni... O, nga shtarë, i sholë më rëzës ma me... Po që keni telashe, më falë, që keni probleme, i kom këta dë... Po kur the për motor, zëtë nësë ma ma shpirtin, pa hyb me këto për masune, me punizile. Nuk keni për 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 nuk keni. A keni diçka konkrete? Po. Apo vesh të shëfëmë? Jo të shëfëmë, nuk bëjë. Nuk të vetë aty për vetë aktë aty? Unë jë për Zvicër, dhe për Francë. O të përgjigjë aty. Aha. Falë se nuk unë njëftë të më shoqë. E shoqë, shumë mirë, shumë mirë prezentaj. Take it easy, easy, easy. Më përshë më rëndësi, do më thonë, kjo gjonat, po, se dhe shërbimi që këtë francesë, dhe shërbimi që këtë Zvicranë punojnë gjithmonë. Nuk ka diskutimet ma e natë të aspektë, është kryesore për me gjithë në filmin, po, edhe të pësime e gjonë në që ka. Aty është punë. Po, po të që nga si vlozi, jo vlozi, po në nga bashka, ma të dimë në këta vërsta. E jë më pali që këndroj temën, a kini bibit njerës ekspresët në njone ajo, se krydën o mudalë. Asnja. O, kolerë. Po, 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 po
këta japin llogari para meje, ju para meje edhe pështime ma fel. A përqoni jo me kry punë në ju? Po, na shkum në atësim. Shkani vla, ju e dini kusha, qisha, teka, ka shkani, tek shkani, ju më gëndi thonë që e një mi sakt atë njën që ka orë këto. Po. Ta shfar punë dhe me buaj, ju e dini ma mirë. Po. Veç besi për e, që pëse e gjoni edhe dini sakt kusha, bura në tek e punë e këto pare. Po nëmojmë, po, kjo është në të vinim në vendet, vinim në shkendit. Po. Dhe ndërru më sara, Lokacionin e ti. Unë të dërgoj një sa një sobrë. Alo, kemi jetë. Çao. Çamë bon. Ço hajde në mio da ti puni bot. O, shumë mirë, po ta bësh. I përcjell mi ata në kosisht e përcjell edhe politikanin. Shumë mirë, po thot një. Po, more. A dhe këto më përcjell. Mos gapo me thërmën e kën. Jo, vetëm. Mos gapo me rremën e kën. Ec bre, ec. O babush kape. Çës shurë të shkëp do të urej dash me festinë. Pa i dha. O fill. Shani po për dhëtë njëtë këto? A ki nevojt për neve zbjave që shka qatë? Oj, që më trebë, që një me gjithë se për më bërzi njështë? Qu, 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 se një të më bërzi një pashara? Ajde lejë asë. Nga. A ki nevojt për neve zbjave që shka? Samo italiune atë bishin e keqët në qështë. Paj, aj këto që ke me mje kërshë. Peq, motës. Nga. Shani po. Aj me mje kër nuk të ki kam i mojtë. Me këtë francezin, por nuk nga. Jo, të drejqenit. I njëfën e. A, okej. Kam shokë ma qërë. Po, i të këshmi fillimi që po shkon ka po shkon. A, shkon. Bejës më të shkon. Jashtë, jashtë. Këtë dhe? Jashtë, jashtë. Mos e marrë shkë të dhe mërë, e? Ajde, ujë, shkë këtë e shkët, mos ma prej këtë kërshë. E kam grepin për mëropa? Për mëropa e ki grepin edhe kopon. Pa grep nuk mu me kop. O ngo, copin ti, o maksem shkatrove, kuftu për mëropa. Hajde, hajde, qap, hajde, ishola, ishola. Hajde, mëropa! Qele, qele. Që ku e kije, që ku e kije grepin, që grepin. O, unë ne krej të di, edhe zorë në bakë të di. O, Max, ti në mu, më stani. Shumë mirë. Tu me pëshel, bre? Po, tu me pëshel, pëshele. I gëtë sapë, që vesh dhija për të mungon. Hajde, hajde, hajde. Që tu e trusë. Vesh me asisane, ke bo me pita. Hajde, hajde. O, Max, unë ja di renin, o, Max, unë jam i lindën për këtë sësen, me kop, besh jam i lindën, o, Max, qëre. O, cap. Qëre. Hup. Va, qëre. Emrejnë. Qëre. Gatë. Shujtash se besh që të vinë, hajde. O, cap. Shurë se të koqit e kije. Ja, e shumë, ashtë qërë, cak, cak, si të bë peshko bënë trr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 r
Se e dit copi kush vjet te kasopi. Sa shumë kallzoi ty çka marrë çka bi. Prit te veç pak. Hani hajde. Hajde sta shijum na. Hajde. Hajde inshallah po ban mirë diçka. Hajde. Hajde se unë e zon. Vish me stanim. Opa. Mora ky as këto s'din me ndrejshën mora ky për. Çaj u gruaja jote thimu ka bo. Çush bre thi. Kre gratjan si mjalti bre. Ku ka grut keqe? Po e jotja po. Ai, po. Lera hatë grunë temë. Po më doke du me të lonë në parasoj. Politikoni. Shoj, dyher, tijher. Pa shra zoti tani. Opa, pa, pa, opa, kur e dën, e dën. Ta shveq edhe hunin, tanin edhe hunin. Po, ma marë. Jo me nuk shko a bo dola që janë. A, gjeta. Opa, op, ne majmë më dhe zët, e she që tash, e she shu ku je moksi, ku shë peshkatori, e she hajma, hajs, bodo në budol që rri me gjithë, kënë oblovja, gjithë pesh, o hu, pa e kop hu, gjithë shka e dën me hu, pa e bo hu, as peshku nuk dvjen, as kërgjë, tash unë e regulej këto, mirë, këtu ka të dhalë se mirë është, tash jasili, edhe knojësit po knojnë, edhe hapa, qyre, ka i bje Boris atje, po si ka dojnë i pesh nulle, ha, sa mirë, hajde, një mom muë, hajde, zot, një mom se krejt peshit, u, e di copi, që shkop, ku kopet, u, cap, e zot, një, u, e, Max! O, ku met më kë? Na, u, e, Max! Ha, ha, gjeta! Jerda! Gjeta pasha ty e pasha mu. Shmo është aje be? Kjo është naturale edhe grep. Ku me dit i karo në i qike të maru me asin e... Me tërë gjamper. Gjamper, irneko një morë, një bëth prapë, një mëllë, një shto. Qërë tash, ky, a thujmë bre se gruja është në dreqin gastore. Qikur të mashtruat peshku... Jo, për dreqin gastore, po të me shni së graja. Qikur, ajde pesh, një mo. Pa, qërë tash, kur t'i vje babes. Jo, ti naj balen, po të me zonë. Ja, pesh. Jo, si kur ti e zhava më më zonë. Shuj se pe kap, pe njëri, let, shuj, mëso, op, qërë. Mëso balin? Jo, ti merë me zhava tua, qërë. O, po Madrid, pash, o, po Mangre, o, po Madrid, o, drunën po Madrid. E, ma të istime. Qërë, merë ti me zhava, merë. O, këna dhe ti gënë, se valla, edhe ti sonë dhe të kësha hongër, që shëm, qërë, bëp, bëp, pa, e kopa. Qërë, hop, u këmë të hongër, bre sonë, krejtë këmë të hongër, këmë të përzhjit, bre këmë të hongër. Krejtë këmë hongër. U hëzlemër a jemë. Zamër, falim dirit për krejt, amo apukazën stash banizë, mërkimar, o sa të bukrejt pas kësë. Po, e që më të interesej, për qëka? Banisa. Po? A për një që e kisa të rrugë? Po, të të shikërojmë atë, pa problem, atë dhe të kesh. O, zamë! A i kam ljoq, atë kam zamër ty. Qësh, ja, a e jutë jo? Shumje shpirtë. Zamër, ja. Qërë zamër, liqeni sa i bukër. Po, bukër. Si banisa, po du më tonë si te krejt, o, zëtë mi mirë. Po shka vynë peshqit mu atë kur të komon e ty. O, më kënoa që valoj. Uff. Hei, qërë mërë atë aty? A, qërë plakun që farë peshku ka kopit, hongë shën dreqit ty edhe mua. Që më venë si me kopë si pas ka kopë një peshë, borë lëmë jaj. No, a ta bëj një punë. Se na ashtu u të lëve të mkrejsët, atja futi një foto e tja qëj shefit. Jo, heç më stani ti. E shkete të thujmë shefit të një? Se, që e këshin atë u punu të rriti mësë. Opa!
Opa, një që do me thonë që jene aty për sjela. Po, e që pa kështu që sa mirë. A, po kjoj me që më vlo. Zamor, a e bojnë anë i salfin? E bojnë. Ha. A e kap mi licenin zë ma bukur. Tina kështu. Hai să ne susțineți scădere. Hai să mora vlogger, plocu șfar peșco ca cop, hai să când copom peșco pe leita peșit hang dreci de ca. Hai să peșit, hai să cu sta mortu. Hai. Hai, hai să Hajde, shkojna ta morëm qatë kërë që ma ke blejmë a shpej. Më ke pluk të të liceni, shkojna dikun kus në ashe kërkosh. Për shka i minister të. Hajde. Pse dul, që shkoj, ka shkoj, po më nërën, po vlani, bo, ka dalë për mire ko babu, mu shefi më qiti në aksion me mokse. Kumë në aksion? Në aksion me për cilë. Po më shefi të ka qumë me zë përshqi. Po si asli jam e fojnë, me gjithë vërdu, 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 O, qak, o, shinsor, aty jora besën pranove, ngallë ti që po thëmë. Mu shefim që i në akcion. Dulla, thashtë, në zomë nëjë peshtë, të liqeni, relax, e mora dhe moksin, edhe dulle me në zomë. Mosë, mund të më të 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 fëqefë, pa, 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 që ti damë, shtjelë, si, qatë, që jamë. Mu shefim që me më masina dhe ditë në mirë, mosë më në vëzë masinë, të në vëzë. Qak, pengon babushin. Babushin, babushin. Apo esë një shkojmë, ju shkojnë në punën e jujnë Antone, se na jemë bashkë, na punojmë bashkë, kohë vlo, ju në bënë shkojnë. Bënë në bashkë, mos më përzim për të vlo. Ane qakë, më së bëtë, më së nëzitë. Më së nëzitë. O nuk i nisë, më së nëzitë. Din ce apun ce am bun rol. Mălezi, nu-i vocea. Cuidere să-i atâta de corecte ton. De ce punu-i în baș mă ta? Vede, spate, nu bani să mă. La eu got, pacă-mi fac puse. Hai got, pa te măsă got, pa nu pac mă. Haide și când zicem șu, haide și când arvin. Mă să-ți bani, dar nu mă rog, pa mă se di, mă, e într-o lov de ceva. Ca e na ni echip. Ekipi duhet me kohë kretë bashkë, duhet me kohë kompakt. Koko, thërëve. Më shka për ja, thërëve. Një herë për bo bërlëk, ta një babo shtetë. Po harëj, pi harëj dhe shokët dhe shokët, pi shokët pi përzimi dashnore dashnores me shokët. Së fëtë disa babo, kretë më kam përzimi. Hajde, hajde shko, hajde shko, hajde. What do you? Kon vlojnë, kon... Na, po ta shkri di jone. Jem jetë, jem jetë. O, don, ka morë, ka vamo. Ku jetë? Ata ngulli, ha? Shikojnë. Ja da sa ja se hishtë kush dhe të buzve që tojnë. Ka po shfaj, penzionerë. Shumë po zinë mirë që tojnë. Atë në shka, jo. Atë në shka, për kur gjosë. Ja, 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 ja,
Mos e kshini numrin, mali se numri privat.